Jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit në Shënjestër dhe sikur se thash do të ndrojmë tërsisht temë, do të flasim për vrasjen e Liridona Ademajt më 29 nëntor 2023 në Kosovë, ku në bankën e të akuzuarve ndodhet bashkëshorti i saj Naimur Seri, i cili dyshohet si urdhërues i krimit, kushëriri i tij Kushtrim Kokalla dhe i dyshuari si ekzekutor Granit Plava. Emisioni në këtë pjesë të dytë është referuar në disa dëshmi të publikuara nga paparaci.com në Kosovë dhe janë këto rrëfime të reja të cilat mund ta përmbysin në pamje të parë edhe një herë këtë histori e cila vijon të mbajë të mbërthyer opinionin publik jo vetëm në Kosovë, por edhe në Shqipëri. Dhe pyetja që shtrohet është, a janë pikërisht këto rrëfime që do ta kthejnë edhe një herë në qendër të vëmendjes këtë histori, apo shkon prokuroria e Prishtinës drejt zbardhjes së kësaj ngjarje apo motivi i saj do të mbetet përjetësisht i errët. Do të ndjekim pjesën e parë të dokumentarit që sikurse thash bazohet në dëshmitë publikuara nga mediat e Kosovës. Kur kanë kaluar më shumë se 2 muaj nga vrasja të rënditse në prit e Liridona Ademaj, nënës së dy fëmijëve, krimi porositur nga bashkëshorti i saj Naim Murseli, duket se hetimet në Kosovë kanë mbetur në një pikë pakthim, gati të vdekur, ku askush nuk ka më dyshim se vrasësi i vërtet është bashkëshorti, por kur të gjithë janë në kërkim të një të vërtete, një motivi të qëndrueshëm, përse Naim Murseli kërkoi me çdo kusht ekzekutimin e nënës së fëmijëve të tij. Çfarë ajo dinte që e çoi njeriu me të cilin kishte ndarë rreth 13 vite bashkëtesë, të ndërmarr aktin e ekzekutimit të tij? Çfarë po përpiqet sot Naim Murseli të fshehë, apo të manipuloj opinionin publik, duke ngritur nga dëshmia në dëshmi skenar të rinj, gati surreal, rrëfime të pabesueshme, të cilat kanë krijuar bindjen dhe te grupi hetues, se përpara tyre kanë të bëjnë me një gënjeshtar kompulsiv, i cili ka futur veten në një rreth vicios gënjeshtrash të vazhdueshme, nga të cilat sa herë përpiqet të dalë, aq më shumë pa rëndon situatën e tij para ligjit. Kështu duket dhe historia e re, që po kërkon të krijojë mbi vrasjen e bashkëshortes Liridonës, për të cilën vazhdon të insistoj se nuk është ai, por porositës i vrasjes së saj mbrëmjen e 29 nëntorit 2023, në rrugën Dali Palshiqi në Prishtinë, vetëm 500 metra larg banesës së tyre të re, ku ai fillimisht tha për grupin hetues e familjes së tij, e cila në këtë orë po lëviste me makinë drejt banesës së tyre në Prishtinë, kishte rënë prej një grabici, dhe se e vetmja gjë që kishte mundur të bënte, ishte të merrte nga makina dy fëmijët e tij, dhe të linte Liridonën të vetme në automjet, dhe vetëm pak çaste më tej, jo shumë metra pasi ishte larguar me fëmijët, të dëgjonte disa krisma arme, por cilat janë dëshmitë e reja të Naim Murselit, ku ai përpiqet të jap një tjetër dinamik krimi, tani më i vënë në pozitën e pak kundërshtueshme të njohjes me Granit Plavën, qitësin e dokumentuar, që qëlloj mbi Liridonën duke i marrë jetën, dorasin, të cilin fillimisht Naim Murseli tha se nuk e njihte, por që kamerat e sigurisë në lokalin ku ky i fundit darkoi mbrëmjen para krimit me Liridonën dhe fëmijët, treguan se Granit Plava ishte aty, duke bëzhguar lëvizjet e tyre. Para se të ndiste, deri në ktesën e rrugës ku huzuri prit dhe i qëlloi ndaj 30 vjeçares. Por nëse në dëshminë e parë Naim Murseli tha se nuk e njihte Granit Plavën, në rrëfimin e radhës, a i tregoj për grupin e tuaj se kishte krijuar me kohë njohje me ta. Madje, edhe se kishte qenë ai që ja kishte bler armën e krimit, por jo për të vrarë Liridonën, duke i adhuruar ai parat për të bler armën. Po përse duhet një i panjohur t'i blej armë një tjetër të panjohuri, të cilin e takon për herë të parë dhe mbi të gjitha, dhe t'i adhuroj parat me të cilën do të blej këtë armë? Ditën para se të ndodhte ngjarja, unë isha në Gjakov, për punë të mia personale. Aty rastësisht jam takuar me Granit Plavën, ku kushtrimi më ka treguar se ku do të takohemi. Takimi u kryen në Kramovik, te vendi i punës së Granitit, te një karburant. Nga aty ai më pas është ngjitur me makinën time Land Rover me targa 07669SM ngjyrë zezë. Por gjatë rrugës për të restorant liqeni i Dukagjinit, mua më prish goma e automjetit dhe shkuam në afërsi të Dujakës, ku hasëm një servis dhe një mekanik të fshatit që na ndihmoi të rregullonim gomën. Por çuditërisht, pikrisht në këtë pikë servisi, në pranitë të Naim Murselit, sipas rrëfimit të këtij fundit, është mekaniku i këtij servisi që u është vetë ofruar të shesë një armë zjarri. Dhe kjo, pa i njohur absolutisht dy klientët që kishin shkuar aty për të rregulluar gomën e makinës.
Mekaniku që na ndihmoi për rregullimin e gomës e pyeti Granit Plavën nëse ishte interesuar për një armë. Graniti i tha po, por vetëm dua ta shoh fillimisht. Duke qenë se i pëlqeu, por nuk kishte para me vete, më kërkoi mua 250 euro. Gjatë kësaj kohe, mua më merr në telefon bashortja dhe më thot se në mënyrë të papritur kishte mborritur në Prishtinë. Pranaj Murseli thot në dëshmin e tij se Liridona që në këtë moment ishte në banesën e prindërve të saj, në fshatin Rracaj të Gjakovës, nuk e kishte njoftuar që po vinte në Prishtinë. Dhe pasi blen armën, dhe mekaniku i fshatit, ai dhe Graniti, me kërkesë të këtij fundit, u drejtuan për në fshatin Kralan. Aty ku Plava do të merrte një veturë. Ku më tej, të dy kanë vazhduar rrugën me dy makina të ndryshme, duke ndjekur njëri tjetrin deri në Prishtinë, deri pranë shtëpisë së dy bashkëshorëve. Pasi kemi arritur pranë shtëpisë sime, Graniti që po më ndiqte nga pas me makinë, kur kemi afruar automjetet, më tha se tani e di se çfarë duhet të bëj. Pra sipas Naim Murselit, ai e kishte nuhatur që Granit Plava do kryente një vrasje, por nuk bëri asgjë për ta parandaluar këtë ngjarje. Ashtu siç doli edhe atë mbrëmje, ku Naimi thotë se që në momentin e parë ku njeriu me maskë zuri prit, ai e dinte që ky grabitës ishte Granit Plava. Në afërsi të shtëpisë, Graniti doli i maskuar në rrugë me armë të drejtuar drejt nesh. Edhe pse isha në DNI për prezencën e ti, unë asnjëherë nuk kam besuar në të vërtetë se Graniti do të marrë veprime për vrasje. I shokuar kam ndaluar, i kam quar duart lartë dhe i kam thënë Liridonës jepje të gjitha çfarë të kërkon. Në një moment, unë kam hapur derën time, pasaj derën e fëmijëve, duke i thënë edhe bashortes së largohet nga vetura. Në qasin që jemi larguar disa metra kam dëgjuar një krisëm, por pa e parë se çfarë ndolli. Por nëse Naim Murseli e kuptoi që në ato çaste se personi me armë në dorë që fshihej pas maskës ishte Granit Plava, përse nuk u përpoq ta parandalonte këtë ngjarje? Por vendosi t'ia mbathë me fëmijët dhe ta lërë Liridonën në makinë. Aty, ku edhe u qëllua me një plumb të vetëm në qafë nga Granit Plava. Por ajo që rrëzonte gjithë shfaqësimet e Naim Murselit, se ai nuk dinte asgjë mbi planin kriminal të Granit Plavës, është dëshmia e kushtrin kokallës, ushuririt të parë të Naimit, edhe ky i arrestuar si një nga bashkëpunëtorët e tij në krim. Kokalla, efektiv në forcat e sigurisë së Kosovës, i cili tha për grupin hetuese Naim Murseli, ishte në përgatitje prej gati një viti për vrasjen e bashkëshortes, ku i kishte kërkuar atij vet që ta kryente këtë punë. Madje, duke ofruar edhe para në këmbim. Por Kokalla thot se nuk ishte pranuar. Prej gati një viti, Naimi më ka lutur që të kryej vrasjen e bashortës. Unë i kam thënë që mos a dëgjoj më këtë gjë. Por ndryshe nga çfarë pritej, kushtrim Kokalla është shprehur se është ai pikalitse e Naim Murselit me Granit Plavën. Por ka mohuar që të ketë dorë në vrasjen e bashortës së kushuririt. Vetë Granit Plava ka pohuar se Naim Murseli i ka premtuar 30.000 euro për të vrarë Liridonën. Madje, i kishte thënë që të përdorte një kalashnikov për të mbaruar punë. Por që nuk ishte pranuar nga Graniti. Por sipas Granit Plavës, biseda për vrasjen e Liridonës midis tij dhe Naim Murselit nuk ka ndodhur ditën kur u krye ekzekutimi. Por një javë më herët, në një pikë të furnizimit me karburant në gremnik të Klinës, ku sipas tij në tavolinë me ta, ndodhi dhe kushtrim Kokalla. Gjatë bisedës në prezencë të të treve, Naimi më ka thënë se do t'i marrësh 30.000 euro pasi ta vrasim këtë grua. Gjatë kësaj bisede u përmend edhe Kalashnikovi, por unë nuk pranova. Pak para se të largohem, Naimi më dha 400 euro dhe kushtrimi një shumë tjetër. Dhe kështu morëm vesh që të bëhet kjo punë. Po ashtu, Naimi na ka thënë se do të shkoj në Shqipëri dhe kjo punë është mirë të kryhet, sa kohë ajo është atje. Ditën e ngjarjes, Granit Plava thotë se Naim Murseli e ka marrë në telefon dhe i ka kërkuar që të mbyllë punën e nisur, pra vrasjen e Liridonës. Ditën e vrasjes, Naim më ka thirrur në WhatsApp dhe më ka thënë se sot duhet të kryhet kjo punë, duke më thënë që ti e di se nëse ndodh diçka, unë do të të nxjerr. Me interes për grupin hetues është edhe dëshmia e Aurel Pajazitit, personi i cili ka lëshuar me qira makinën që Granit Plava përdori për të dalë në prit dhe për të ekzekutuar Liridona Ademaj, mbrëmjen e 29 nëntorit. Këtë vetur sa të eksio me targa 07984K, ja kemi lëshuar me qira personit Granit Plava më datë 27 nëntor 2023,
rreth orës 18, i cili e ka mbajtur këtë automjet deri më datë 29 nëntor 2023 në orën 14. Një orë më pas, në të njëjtën ditë, rreth orës 15, Granit Plava më ka marrë në telefon dhe më ka thënë se më duhet sërish makina për me shku me marrë dikë në aeroport. Aurel Pajaziti tha se kur u kthye herën e dytë për të marrë makinën, Granit Plava nuk ishte vetëm, por me një person të dytë, të cilin nuk e njohu. Por ajo që ai mundi të shquajë është se Graniti erdhi me një makinë Range Rover të ngjashëm me atë të Naim Urselit. Po, më kujtohet, Granit Plava erdhi me një veturë të tipit Range Rover, ngjyrë hiri, të cilën ka qenë duke e drejtuar vetë Graniti. Ndërsa bashkë me të ishte edhe një person tjetër që nuk e kam njohur. Pasi Graniti e mori veturën së atë, personi tjetër vazhdoi rrugën me Range Rover. Por historia që Naim Urseli rreket t'i jap tjetër drejtim ditën e takimit me Granit Plava dhe që ka lidhje me orët para krimit, ky fundit e ka treguar ndryshe. Plava thot se ditën e krimit në orën 12, ai është marrë me makinë nga Naim Urseli dhe kanë bërë një xhiro me automjetin në liçenin e Radonishit. Duke bërë xhiro në liçen, na u prish goma e makinës dhe më pas shkuam në fshatin Novosele epërme. Aty ku Naimi më prezantoi me një armë zjarri, të cilën sipas tij ja kishte dhënë pronari i servisit. Unë nuk i kam parë fëmijët, ndërsa Naimi ka qenë në veturë në momentin e vrasjes. Por në të gjithë këtë histori, një episod i rrezikshëm duket se ka përshtjelluar edhe një herë enigmën e pasgjitur të kësaj ngjarje. Ajo e një lidhje të pasqaruar sentimentale, apo jo, midis Naim Urselit dhe bashkëshortes e njërit prej vëllezërve të kushtrim kokallës. Mesazhe që me sa duket, kanë tronditur dhe raportin bashkëshortor midis Naimit dhe Liridonës. Biseda, që janë pranuar dhe nga Naim Urseli. Në shesh kanë dalë disa mesazhe që janë kthyer në një problem familjar. Këto SMS i kanë rënë në dorë edhe Liridonës, çka e ka rënduar shumë lidhjen tonë martesore. Sipas Naim Urselit, ishin këto biseda që kishin sjellë edhe hakmarrjen e shpejtë Liridonës, e cila i thot se e kishte tradhtuar gjatë qëndrimit në Suedi. Pas kësaj ngjarje, kontrolli nga Liridona kundrejt meje u shtua ndjeshëm. Unë kam kërkuar ndarjen, por ajo nuk ka pranuar. Ndërkohë ajo u hakmor duke më tradhtuar me një burrë të huaj atje. Këtë ngjarje unë e kam parë me sytë e mi, mirë po nuk e kam shprehur në asnjë moment. Sigurisht që kjo më ka rënduar dhe ka ndikuar për keq në raportin ton. Këtë problem bashkëshortor midis Liridonës, Naimit dhe familjes Kokalla e ka pranuar dhe Shaban Murseli. Sipas babait të Naim Urselit, ky problem ka ndodhur një vit para se Liridona të vritej. Para një viti Naimi ka patur një problem me djalin e hallës së tij, K Kokalla. Janë disa mesazhe që Naimi ka shkëmbyer përmes telefonit me B, gruan e K Kokallës. Ajo që di unë është se e lidhur mbi rastin nuk ka pasur diçka më shumë midis Naimit dhe B, përveç disa shkrimeve dhe fotove jo intime. Për të sqaruar këtë situatë pakëndshme, thuhet se palët janë takuar edhe me njëra tjetrën. Por marrëdhënia e mëdhenjme duket se ka qenë e ftohtë midis tyre. Naimi dhe Liridona janë takuar me vllajën e kushtrim Kokallës dhe bashkëshorten e tij dhe u ndi që e kanë mbyllur këtë çështje. Por pas këtij momenti marrëdhëniet mes meje dhe Naimit janë ftohur. Unë nuk kam ndonjë informacion se Naimi apo familja kemi paguar ndonjë haraç për këtë punë. Vet kanon Kokalla, vëllai kushtrim Kokallës, ka pohuar ekzistencën e këtyre mesazheve. Por ai e ka cilësuar si të pavend faktin që Shaban Murseli i ka përmendur gjatë rrëfimit në hetuesi. Dhe se kjo histori nuk ka as pak lidhje me vrasjen e Liridonës. Kjo puna që ka përmend Shaban Murseli nuk ka të bëjë fare me këtë rast. Ai vetë ka dashur të më përlyej mua, të më turproj. Kur gjë s'ka patur këtu. Disa SMS që ai Naim Murseli i ka shkruar, që shije çka e ka bën. Ne këtë punë kemi lënë që moti dhe kemi mbyllur si çështje. Kanon Kokalla ka mohuar po kështu edhe problemet e tij të më vonshme me Naim Murselin, duke thënë se me të nuk ka patur shoqëri. Naim Urseli ka qenë më shumë i shoqëruar me vëllain tim, ndërsa unë kam pasur më shumë afrimitet me vëllain e Naimit. Naimi ka qenë tip i ftohtë, por bujar, ndërsa vëllai kushtrimi nuk ka sjell kurrë probleme në shtëpi. Lidhur me Granit Plavën, unë atë e njoh që nga fëmijëria, por nuk kam pasur ndonjë raport miqësor me të. Një gjë interesante mund t'ju them që së fundmi, Graniti më ka ftuar bashkë me një shokun tim për ditëlindjen e djalit, pasi i kemi të një gjenerate. Ku kemi shkuar aty, kemi parë që Graniti kishte më shumë të holla se zakonisht, por nuk e di se si ka mundur ai me i siguruar ato pare me punën që bën. Po pse u vra Liridona Ademaj? A janë me të vërtetë tradhtit në çift, apo zbulimi i jetës së dyfisht që bënte bashkëshorti i saj Naimi? Ato që çuan këtë të fundit në porositjen e vrasjes së bashkëshortes. Apo kjo histori do të vazhdojë të rezervojë surprizën e hetimet e saj për të na dhënë më në fund gjën të vërtetë.
përse u vra nëna e dy fëmijëve, që po vazhdon të mbaj pezull frymën si në Kosovë, por edhe në Shqipëri, me detajet e reja të mundice, që zbulohen nga momenti në moment. Jemi rikthyer live në emisionin në Shënjestër. Dritan, ne jemi rikthyer kësaj ngjarje për shkak të daljes së disa dëshmive në mediat e Kosovës, disa dëshmi të cilat e çojnë një tjetër orientim të gjithë hetimin e kësaj ngjarje të rënd, duhet thënë. Si e sheh gjithçka po ndodh rreth vrasjes së Lirëdonës? Mendoj domun që është një ngjarje që duhet të rikthyer sepse është një ngjarje e cila në vërtet ka atë që quhet brenda saj ka intrigën. Dhe aty ku ka dhe intrigë ka dhe lojë dhe sigurisht domun që ka dhe interes për publikun, pavarësisht se ngjarja mund të ketë 2 muaj që ka ndodhur, që ka 29 nëntori i vitit 2023 dhe duket pak si e largët dhe shumë gjare tjera e kanë zëndësuar ndërkohë. Por vrasja e Liridonës sigurisht që ka tronditur opinionin publik qoftë në Kosovë, qoftë dhe Shqipëri, për vazhdon akoma ta trondisin dhe me ato që quhen rrëfimet të reja. Shpesh rrëfimet të cilat të përmua... Pra se këtu duat të ndalemi, Dritan, se... kemi patur vrasje të grave, jo më largë në Shqipëri, kemi thuaj se çdo 2-3 javë gratë cilat vetvriten, vriten nga partnerët, nga bashortët e tjera me radhë. Po kjo ka. Se kjo ngjarje është ndryshe, çfarë ka kjo? Po kjo ka ndryshe sepse e thash edhe një herë domthonjë që përveç intrigës ka brenda tashmë po bëhet një lloj Micheline domthonjë në kuptimin e intrigës, dashurisë, tradhtisë, rrëfimeve të pavërteta, gënjeshtrave që krijon vetë personazhi kryesor i kësaj historie që është Naim Murseli, rrëfime të cilat duket sikur shpesh rrëzojnë njëra tjetrën sa herë ato dalin në dritë, por dhe gënjeshtra të cilat në fakt qoftë ai më naivi në këtë histori ose që nuk është marrë ndonjëherë me çështje të krimit, do ta kishte vështirë ti besonte, por që duket se Naim Murseli i beson këto që thotë dhe i shet si të vërtetat e tij. Unë mendoj domthonjë që do jetë një hetim i cili ndoshta do jetë shumë vështirë për gjetur të vërtetën, ndoshta edhe vetë prokuroria atje për të shkuar drejt një të vërtetë finale e cila do ta gozhdojë qoftë këtë personazh domthonjë për mua gënjeshtar mitoman kompulsiv në gënjeshtrat e veta, por dhe opinioni publik që asnjëherë nuk do arrit të besojë nëpërmjet këtyre rrëfimeve, domthonjë që kjo është vërtet kësaj ngjarje. Po, cilat sepse ajo vërtet që ai e përtyp dhe si një lloj gënjeshtre të vazhdueshme, thjesht po e bën edhe më le të themi më qesharak në sy të opinionit publik. Dritan, Naim Murseli është i dyshuar i kryesor si urdhërues i vrasjes së gruas. Është përpjekur, është folur shumë për këtë ngjarje në dëshminë e tij të fundit ose natës zyrtare në dhënë përpara prokurorisë sepse ai e ka ndruar disa herë dëshminë, ngre një dyshim që e ka kryer vrasjen për ose në saktë krim pasioni. Po, kjo është pjesa interesante se ai do t'i japi tani do t'i japi një natyrë të një krimi pasioni, sikur këtu brenda ka tradhti dhe kjo tradhti e ka tronditur fort atë si qenie, kuptimin edhe kuptimin maskullor dhe kjo pastaj ka detyruar domthonjë që të krijojë të lloj mizanskene të vrasjes. Këto, por ato që ai thot, pra mënyra se si ai përpiqet ta rrëfejë pastaj këtë tradhti dhe mënyrën se si e sajon dhe krimin aty, ai pastaj është komplet i pa një qenie komplete e pa besueshme në ato që thot. Pra po thoni që gjatë gjithë kohës ai e ka orientuar keq prokurorinë dhe ka gënjur e ka orientuar keq dhe që në momentin e parë që u krye vrasja që edhe për neve domthonjë që kishim vetëm disa le të themi detaje në miniaturë të asaj çfarë kishte ndodhur domthonjë që aty patëm dyshimin e parë domthonjë që kjo është një vrasje e ndodhur brenda familjes sepse jo mund të ishte bashorti ai që kishte kryer duke parë atë që ishte dora si në të rast granit plava mënyrën si kishte qelluar mënyrën si doli në prit por thash një herë mënyra se si ky njeri ngulmon dhe shkon drejt kësaj gënjeshtre, duke krijuar gënjeshtra të reja, e kuptohet që për shembull ajo e mekanikut i cili këtyre u prish rastisht goma e makinës duke bërë një shëtitje në liçen dhe pastaj ai kishte thënë a doni një armë, që është komplet
e pabesueshme, qoftë edhe logjikshme po thoni. Nuk është e çuditshme në fakt që autorët që kryejnë vepra penale të mundohen të fshehin sepse dy momente kryesore. Do ta shpjegoj para, më falni, para dy shtatë të tjerë që do të pjekur po. Jo, do ta shpjegoj me dy momente për ta kuptuar gjën dhe pastaj vazhdojmë me këtë pjesën tjetër. Ka dy momente kryesore. Një autor që kryejë një vepër penale, faza e parë ka të bëjë me tendencën dhe krijimin e të gjitha kushteve për të fshehur veprimin që ka kryer. Dhe tashmë nuk jemi më në këtë fazë, pasi zotëria në fjalë është autori i dyshuar tashmë, është arrestuar dhe ka kaluar faza që të fsheh autorsinë. Ndërsa faza e dytë që një autor që ka kryer një vepër penale përpiqet të bëjë, me përjashtim të rasteve kur pranojnë vet ato që kanë kryer, që janë të rralla në çfarë lloj vepre penale qofshin ato, faza e dytë ka të bëjë me fshehjen e motiveve reale për të cilat ka ndodhur ngjarja. Mbajtja e një qëndrimi nga ana e autorit të dyshuar deri tani që arsyet janë fillimisht që nuk është kryer nga ana e tij, pastaj nga arsye të tjera, më pas daljen e arsyeve që lidhen me probleme emocionale, ka të bëjë me një lloj qëndrimi që ai do të jap, që çfarë do lloj varianti që ka dalë deri tani në media të jetë i pabesueshëm. Edhe ato variantet që ndoshta nuk janë dokumentuar në letrat e prokurorisë gjatë hetimit. Dhe kjo është një episod i njohur në të gjithë autorësi. Një autor i dyshuar për një krim kaq të rënd. Shiko, nuk fiton asgjë në fund fare, pra se duhet të ndohet. Jo, kaq të rënd, mbasë Maria Elizabeta, kaq të fitoi të të aspekt. Po kthimi sa gjoj Elizabetën të kthehem. Në fakt, këto lloj veprash penale, jo vetëm kjo që ka ndodhur në Kosovë, por dhe ato që ndodhin në Shqipëri, vetë Klodi e tha, këtu ka raste në të cilat ka vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare, madje ne vetë në vite kemi reflektuar në ndryshime në legislacionin penal, atëherë kur u bën ndryshimi që kaluan vrasje të tilla nga kompetenca e jurisdiksionit të zakonshëm dhe prokuroria e krimeve të rënda si sferë hetimi dhe gjykimi. Pra, ndodhin dhe për shkak të rëndësisë që kanë dhe bën mirë edhe media që merret me to në fakt, jo vetëm për faktin që të ndikojnë në zbulueshmërinë, por edhe për faktin që një lloj ndërgjegjësimi, qoftë edhe në raportin mediatik, në qasjen me publikun, duhet të jepet. Por pse e bën autori këtë? Pra, ka arsye të caktuara, të cilat e çojnë çdo autor të mundshëm për të fshehur të vërtetën për të cilën ata kanë vepruar. Siç ndodh në ndonjë vrasje ku ne mund të kapim ekzekutorin dhe nuk tregon ndonjëherë se kush është personi që ka porositur vrasjen. Pra, ndërsa në rastin konkret, gjithë mënyra se si ka ndodhur vrasja e bashkëshortes, marrja pjesë në varrim e bëjnë akoma edhe më tragjike. Po, unë do ta thysë edhe pak më tej, sepse jam interesuar dritan për mendimin tuaj. Po, duke qëndruar tek ai që quhet raporti i paqëndrueshmërisë së tij emocionale, flas edhe si një lloj identiteti. Unë mendoj domthonjë që ai ka një qëllim të caktuar, sepse ai e di domthonjë që drejtësia në fund kur t'japi një vendim do jetë ndoshta vendimi më i rëndë që mund të jepet në raste të tilla. Por unë mendoj domthonjë që ai do të krijojë në atë mendimin e vetat, por dhe atë që mund t'i këtë sugjeruar mbrojtja e tij, të krijojë një lloj raporti psikologjik, e kuptohet, të njeriu të paqëndrueshëm. Pra, ndoshta dhe kjo është ajo pse ai shqymton, domthonjë që të shkojë drejt kushteve të tronditjes së fortë psiqike. Për ta përdorur si argument të nesërmen, si, po thoni. Po patjetër, patjetër, sepse ai do të thonë shumë shpejt mund ta përdori, po në një ta mund ta përdori, mund ta përdori shumë mirë, pra mund krijojë, le të themi, një lloj raporti psikologjik atje, e kupton, dhe mund të kërkojë edhe një ekspertim, le të themi, neuropsikiatrike gjithë me radhë. Dhe mund t'i vjetë edhe një pra ju të dy po më thoni që po ngrej një strategji që të nesërmen mund të jetë edhe kjo. Mund të jetë kjo, mund të jetë edhe kjo një mirë prej ti. Po, mund të jetë nesër i papërgjithshëm me nga ai që ka mbrojtës së ligjor. Sepse unë mendoj domosdoshmë që ai e di shumë mirë domosdoshmë që tani më është i zbuluar si... Pra zbuluar autorësia, nuk kemi më në fazën që a ka dyshime. Pra ky është autori dhe motivi për të cilin e ka kryer mundohet që t'i jap vetes një lloj shpërqendrimi të varianteve të deklaruara, ndoshta mund të përdoret se ne po e paragjykojmë, po avancojmë në atë pjesën e gjës. Shpesh nuk është nuhatja jonë ka munguar në këto raste për të shkuar drejt një të nesër se cila drejt ajo. Si mendoni të dy se jam shumë interesuar edhe për shkak të logjikës që ju ndiqni në artikulimin tuaj edhe në analizën që ju bëni. Çfarë fshen ai Murseli? Ne nuk mund të themi se çfarë fshen ai Murseli. Ai Murseli ka patur një problematik goxha të madhe
për të arritur në veprimin e kryer dhe të sjellë si pasojë vdekjen e një njeriu në radhë të parë, të bashortës në radhë të dytë, të nënës së fëmijëve në radhë të tretë. Pra, duhet të ketë patur goxha një shqetësim që duhet të konkludohej me këtë lloj pasoje. Po t'i referohem të dhënave të marra ose deklarimeve të dhëna nga të bashkarrestuarit e tjerë, njëri prej tyre deklaron që një bisedë e tillë për një pasojë të tillë ishte bërë edhe kohë më përpara se sa të ndodhte ngjarja. Pra ka patur një shkak i cili ka qenë i vazhdueshëm prezent. Dhe kjo është arsyeja që e ka çuar, por duhet të ketë patur një problematikë të madhe. Ai që mund të mendojmë dhe ta lutojmë është domthonjë që e para herë nuk kemi asnjë lloj kundërshtimi në këtë pikë, domthonjë që ai donte të lirohej nga Liridona. Por çfarë kishte brenda materisë së tij, brenda asaj që quhet ndërgjegje, kjo është e vështirë, sepse këtu tani do hyjmë në shumë variante. Pra, do lirohej për shkak të borxheve që ai kishte, do lirohej për shkak të problemeve të tij. Ne themi qoftë edhe janë për folur tani, pse mos ta themi këtë gjë. Në kuptimin e maskullor. Kështu që do lirohet edhe në këtë pjesë. Ka arsye të tjera të cilat Liridona, vetëm Liridona mund t'i di, kuptoj dhe është pamundur për t'i dekriptuar sot sepse me ikën e saj nga kjo botë do ta kemi të vështirë për ta mësuar të vërtetën, pra janë shumë variante në këtë që edhe vetë prokuroria atje do ta ketë të vështirë thashë një herë për të shkuar drejt asaj që është e vërteta e madhe, do të thonë përse ky njeri, ky burr, e kupton, vendosi të ekzekutonte apo të ishte qafer gruan me cilën kishte 13 vite që bashkëtonte dhe që ishte nënë dy fëmijëve të tij. Tani unë dua ta mbyll me këtë pyetje zonja Ymeraj, si për ju ashtu edhe për Dritanin. A mendoni që prokuroria e Prishtinës do të mund ta zbulojë motivin e kësaj vrasje? Shikon, ne kemi diskutuar këtë ngjarje, madje në studion tuaj kemi që, dhe kemi analizuar të gjithë elementet të cilët mund të çojnë te zbulimi i kësaj ngjarjeje, por kemi arsyetuar, ose të paktën unë atë këndvështrimin e mbajtur në rang analitik, kam përcjellë dhe disa episode se ndoshta dhe tendenca e trajtimit mediatik të gjithë gjës dhe pasqyrimit të kaq shumë pistave të hetimit mund të ndikoj edhe negativisht në punën e prokurorisë për ta zbardhur këtë ngjarje. Për një gjë bijem dakord se nuk ka prokurori as ajo e Prishtinës, as ajo as këto tonat në Shqipëri, të cilat nisen me vullnetin e jo të mirë për të zbuluar autorsinë e ngjarjes dhe motivin për të cilët është shkruar. Por në këto kondita ku kanë ardhur dhe me ato të paktën sa ç'është mbajtur qendrimi zyrtar i prokurorisë deri tani, nuk ka një pistë të sakt të zbolimit të motivit të qartë për ndodhjen e kësaj ngjarje. Shpresojmë që kjo të dalë, këtu ndoshta do kishin qenë ndihmë e posaçme dhe nuk e di se çfarë qëndrimi kanë mbajtur, njerëzit më të afërt, sepse është ajo që tani tha më përpara, atë të vërtetën e marrëdhënies mes tyre dhe të episodeve të ndodhura e di vetëm e ndjera. Por në mungesë të detyruar dhe me shumë keqardhje të së ndjerës, atëherë duhet që prokuroria dhe hetimi të drejtohet në drejtim të personave më të afërt të saj, me të cilët mund të ketë komunikuar dhe me të cilët mund të ketë dhënë detaje. Mund të jetë një shoqe e ngushtë, mund të jetë një familjar i ngushtë i mbajtur afër ditët e fundit ose gjatë gjithkohës, mund të jenë komunikime telefonike se nuk e di çfarë ka ndjerë. Ata mendojnë që kanë informacion. Nuk shkaksjetoni në Suedi. Nuk besoj që për efekt përfitimit nga pistat e hetimit dhe daljes së motivit të qartë mund të jenë shumë në ndihmë familjarët e të dyshuarit kryesor, qoftë edhe për faktin që janë familjarët të dyshuarit dhe detyrimisht do mundohen të s'po them të fshehin, por minimalisht të japin atë formatin që vetë i dyshuar i prezanton në deklarimet e tij. Mendoj se personi kyç i cili ndoshta po të flas mund të zbardh një të vërtetë në këtë ngjarje është kushtrim kokalla. Përse e thoni këtë Dritan? E them këtë sepse le të themi që është njëri i afërt i dy familjeve. Pra, qoftë Liridonës, qoftë Naim Merceli. Pra, mund të ketë qenë në DNA të disa detajeve të vazhdueshme. Është në DNA, e vëndë që është në DNA, por është një person i cili është i përfshirë në këtë ngjarje. Dhe në qoftë prokuroria e Prishtinës mund të shkojë drejt një rrugë tjetër. Pra, për le të themi që kushtrim kokallës, për le të themi kështu për t'ia falur
jetën për t'ja ulur dënimin dhe për ta një marrëveshje bashkëpunimit, të kthehet në një penduar. Është vetëm një mënyrë domthonë për neve që të mësojmë ose të shkojmë drejt një të vërtetë që pse u vra Liridona. Është një vërtetë domthonë që sot ndoshta edhe shumë kohë do e mundoj opinionin publik. Dhe që familja e Liridonës ka të drejtë ta di motivin dhe këtu bijem dakord të gjithë. Patjetër, por duhet patjetër të mësoj të vërtetën apo jo. Sigurisht. Kështu që mendoj që Kushtrin Kukalla ka një themi rol kryesor sepse Granit Plava nuk ka përveç se është Doras në këtë rast, nuk është se ka ndonjë rol tjetër në kuptimin e DNI-ve, donë që përse Naim Urseli donte të vriste bashkëshorten. Por duke shkuar pastaj tek Kushtrin Kukalla, aty pasaj mund të mësojmë do që ashtë çështje borgjësh, ashtë çështje mesazhe, çështje tradhti, apo është diçka më shumë në këtë histori. Faleminderit Dritan Laci për gjithë kontributin në Shënjestër. Faleminderit zonja Imera që ishit me mua këtë mbrëmje. Të nderuar televizionistë, ky ishte emisioni në Shënjestër për këtë mbrëmje. Do të ritakohemi të mërkurën e ardhshme në orën 19:30 minuta. Deri atëherë, natë e mirë.